Ti e problemi me gjujtë, me gjujtë tani gjysh Rasimin, bish në burg pse re i gjujta Rasimit, e qifsha rot. S'të japin as ata atij as cigare as kafe se thonë turp për ty. Pa po tani varri tari. Më fol. Na marrin për dobësi dhe ata atje. Nëse është moment dobësie është, nuk është ndonjë. Po tham jap edhe një shans atij, jap njëri edhe një shans, nëse s'merr vesh, mrapa të ndihmoj. Mrapa shnaj, po një shans duhet me ia dhon çdo lloj njeri në jetë, Klevjon, të mend i mend duhet me ia dhon këtë shans. Ore ai Aroni më të bukur e kishte kshu e i vete atje prap te banjo e filmote i thoshte ty m'fal po s'po të prek a kupton ka dhe kshu s'është muhabeti vetëm me gjujt grushta ka dhe kshu e shikon m'fali ik mirupafshim për zotin kur të kap tjetri e s'të gju krijo më shumë respekt o vlla se po të gjujti varri karit po të gjujti Edhe atë, edhe atë mund ta kishte bërë. Më mirë do kishte dalë, më i respektuar do kishte dalë, më i nderuar do kishte dalë. Po. Mund t'i fuste me një pllëmë t'i thoshte ik shpi tani. Po kishte lloj lloj mënyrash e tani Aroni ka bërë burg, o profesor, nuk është se s'ka bërë burg. Po më tha më një radhë, kam qenë në live më tha që kishte bërë vite. Ai Gucci ka bërë burg, po po ore po, tani këta kanë bërë burg, unë s'e di ça ça kanë mësu këta nga burgu valla. Tani për të shku në burg, për të shku në burg është me sekonda.